Kush tha që u ndan? Elhaida Dani e lumtur në krahët e balerinit, Lediani poston foton misterioze. Janë bashkë apo jo? Kjo ka qenë një ndër pyetjet që ka qarkulluar më së shumti në rrjet sa i përket Elhaida Danit dhe Ledianit, ndonse prej kohësh tani më është thënë se mes tyre gjithçka ka përfunduar. Një foto misterioze postuar së fundmi nga balerini na ka bërë të mendojmë se jo, ata janë sërish bashkë. Ka qenë vetë Lediani i cili ka postuar në Instagram një foto ku shfaqet me shpinë një vajzë smere dhe të gjithë pasi e kanë parë këtë foto mendojnë se padyshim kjo vajzë është Elhaida, ndonse vetë Lediani ka zgjedhur të jetë i rezervuar, e ndonse ende nuk ka ardhur një reagim nga ata vetë. Mjaftoi kaq për të kuptuar se çifti janë sërish në krahët e njëri tjetrit dhe po shijojnë në maksimum kohën e tyre së bashku.